Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam mësuesja Hyrie Dakaj dhe së bashku sot në lëndën gjuhëmtare do të zhbjegojmë njësinë mësimore veprime brenda fjalisë. Këtë njësi mësimore e gjeni tek leximi faqe 189. Për të qenë mendimi që shprehim më i qartë dhe më i kuptueshëm, në fjali mund të bëhen zgjërime, ngushtime dhe zëvendësime të fjalëve. Për shembol, kemi marrë një fjali të shkurtër apo të thjesht. Arta lexon, ku Arta paraqet një emër dhe lexon një folje apo një kallëzues. Kjo fjali ka kuptim, por nëse themi Arta lexon bukur dhe emrin nuk e ndryshojmë, e lëmë ashtu siç është Arta, por foljen lexon, do ta bëjmë pak më të gjerë, do ta tregojmë si lexon. Lexon bukur, pra e zgjëruam pak foljen dhe kjo fjali bëhet më e qartë. Arta lexon bukur vjershat, me emrin prap nuk bëm asgjë, vetëm e përshkruajtëm. Ndërsa lexon bukur, ja shtuam edhe një fjalë, lexon bukur vjershat. Pra, bëm zgjerimin e foljes dhe shndërruam në grup foljor. Pra, fjalia është edhe më e qartë. Çfarë bëm këtu? Këtu ne bëm zgjerimin e fjalisë Arta lexon. Pra, e bëm më të gjatë këtë fjali. Pra, në këtë rast kemi zgjerimin e foljes. E kemi zhndëruar nga një folje lexon, e kemi zhndëruar në një grup foljor, lexon bukur vjeshat. Pra mendimin e bëm edhe më të qartë. E njëjta gjë mund të bëhet edhe me emrin apo me grupin emëror në fjali. Pra, të njëjtën mund ta bëjmë duke zgjëruar emrin dhe duke shndëruar në grup emëror. Krahas zgjërimit mund të bëhet edhe ngushtimi fjalisë, pra duke i hequr fjalë nga fjalia. Ja të shohim. E bëjmë të kundërtën e asaj që kemi bërë në fjalinë e parë. Arta lexon bukur vjershat. Shkojmë duke ja hequr nga një fjalë grupit foljor. Arta lexon bukur. Arta lexon. Pra në këtë rast bëm ngushtimin e fjalisë nga një fjali që ishte e gjatë, e kthyem në një fjali të thjesht që ka vetëm emër dhe folje, apo vetëm kryefjalë dhe kallëzues. Në fjali, po për qëllim të qartësisë dhe lehtësisë së shprehjes së mendimit, bëhet edhe zëvendësimi i fjalëve. Mund të zëvendësohet edhe emri apo grupi emëror që është kryefjalë, po edhe folja apo grupi foljor që në fjali është kallëzues. Zëvendësohet emri apo grupi emëror që është kryefjalë. Ja të shohim. E kemi fjalin. Astriti dhe Vetoni janë shok të Pandar. Këtu do të shohim kush janë këto kryefjala, pra emër kemi Astriti dhe Vetoni. Të shohim se si mund t'i zëvendësojmë. Mund t'i zëvendësojmë me emra të tjerë, për shembull Lindi dhe Bimi, kurse pjesën tjetër të fjalisë e kemi përshkruar të njëjtën. Sepse këtu bëm zëvendësimin e emrit, konkretisht Astritit dhe Vetonit, e zëvendësuam me emrin Lindi dhe Bimi. Gjithashtu, ne mund të zëvendësojmë edhe folja apo grup foljor që në fjali është prehur me kallëzues. Këtë rast, Lindi dhe Bimi janë shok të Pandar, grupi foljor është paraqitur këto. Janë shok të Pandar, pra grupi foljor fillon nga folja dhe merë me vete fjalet e tjera. Të shofim, për ta zëvendësuar grupin foljor, emrat nuk do t'i ndryshojmë, do t'i lëmë të njëjtë, sepse thamë që do t'a zëvendësojmë vetëm grupin foljor. Dhe mund të themi, Lindi dhe Bimi janë shok kudo.
Ja, pra, grupin foljor e zëvendësua me disa fjalë të tjera të cilat pra paraqesin grupin foljor, apo kallëzuesin. Detyrë shtëpie do të plotësoni në librin e leximit rubrikën detyrë të cilin e gjeni të faqja 189. Faleminderit për vëmendje dhe bashkë miru pafshim.